Ka startuar këtë dënte turi ciklistik i Shqipëris për të rinë dhe ekipi Vllaznici ka bërë një nisje të mrekullueshme duke fituar etapën e parë dhe si individ dhe si ekip. Kjo etapë ka patur itinerarin Elbasan Pogradec, 85 km gjatë, pas 35 km pedalim në grup. Dy ciklistë Vllaznicë Bruno Kola dhe Astrid Krona janë shkëputur nga të tjerët dhe për 50 km kanë ecur të vetëm, duke ndarë vendin e parë të dytë në finishin e Pogradecit. Në vend të tretë është rënditur ciklisti i Skënderbeut Ilija Çota me një diferencë prej 3 minutash e gjysmë nga dy shkodranët, edhe si ekip Vllaznicë është rënditur e para me një diferencë prej gati 7 minutash me Skënderbeun në vendin e dytë. Pas përfundimit të garës së sotme, fituesi i saj Bruno Kola është i kënaqur për suksesin e arritur. Kvaliteti ishte i fortë, pa ndonjë problem pak të tjerët në kryqëm në ardhin në nga prenjasi, po në atakoj që putë ishim ne. Ishte e loshme se në atakoj me së vetëm mu e shokët i pasit kërële, po i arritëm me sivin që një abaj, i arritëm me sukses dhe në fërë. Ndërkohë nesër do zhvillohet etapa e dytë e turit ciklistik të Shqipërisë, ajo me itinerar Pogradec-Korçë, ku ciklistët e Vllaznisë do tentojnë sërish suksesin.